Do t'i përmbledh të dyja në një bërsalet. Një vajz në një palat, peskaç. Oh. Po shikon të lajmet për zgjedhjen e presidentit. Bravo. Palati Kosenverit qenë. Kosenverit. Mi po në ka dytë, ka qenë, ishte një djalë, jetonte një djalë simpatik. Shkëmbeshin gjithmonë bashkë. Ai ka dytë, sa të kam shpinën, ka dytë. Ai jetonte, ai jetonte me qera, po. Ky djalë, ti e ke shpinën tënde. Po. Edhe gjithmonë që shkëmbeshin mirëmëngjes, mirëdita, si ishte momenti. Kjo vajza mbasi pa presidentin, domethënë votimin për president, ato fjalët për presidentin edhe këto çfarë bëshin tash. Votimet? Ka sot, kanë është bashkëtarë i rikë. Është freskët. Zbret skallët. Edhe këtu ke dera, po dilin nga shtëpia. I thot përshëndetje, përshëndetje dalon. Kemi shkëmbyer gjithmonë kështu përshëndetje bashkë, do pas njës kemi folur më gjatë. Po i tha ai, ti jeton vetëm apo vetëm tha ai. Je single, single. Atëherë tha, do të ndiçka, po tha ai më thuaj. Unë tha kam kaq kohë që nuk po dal për jetnatë, tha, se ka punë, nga bën. Dhe tha, të shtunën kam ndërmend të dal, tha. Po do ta shfrenoj fantazinë time, tha. Do pi derisa të shtrihem tok, tha. Do bëj qef, tha, do të kaloj gjithë pubet që janë lokale, tha. Edhe në fund tha do bëj atë që, më thon, çka bën një femër qef, do ta bëj unë ditën e shtunën. Happy end. Me happy end, çdo gjë. Happy end, happy end. Ti tha ti si e ke të shtunën? Ai gjithë. Pushim jam, tha, nuk kam çfarë të bëj fare të shtunën, tha, edhe unë. Do më mbash pak qeni, tha, se s'kam kohë. Gjeli, gjelat vino. Gjelat shkretit. Kjo mund t'ishtë dhe Angela, kjo mund t'ishtë dhe Angela kjo. U vdes kështu, ti bëjë shloj kurtesh njerës. Ja kurtesh. Të kurtesh kjo? Pa, është një loj kurtesh.